Për një mbarvajtje e sa më të mirë të sezonit turistik, në Durrës është mbledhur një panel me operator, biznesmen të zonës, si dhe drejtues të pushtetit lokal dhe atij qendror. I pranishëm ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi deklaroi se do të nevojitet ende kopër të hedhur pas pasojat e pandemisë dhe tërmetit, dhe me shërbimin aktual nuk mund të shpresojmë për të arritur fluksin e pushuesve të vitit 2019. Nuk kemi akoma një përgatitje të vërtet të strukturave tona turistike për të përgatitur për një fluks të madh turistik, sidomos ai muajt korrik dhe maksimalisht muajt gusht-shtator. E kemi të vështirë të themi që jemi gati me shërbimet karshi një fluksi të vërtet turistik. Ndërkohë operatorët turistik dhe sipërmarrës në zonë gritën një sër pengesash, me të cilat po përballet Durrësi aktualisht. Çmimi i tamponit në aeroport, i cili është i detyrueshëm dhe kërkohet për turistët e huaj që vizitojnë Shqipërinë, ka pretendime për çmimin që është çmimi i lartë, qoftë në aeroport, qoftë edhe në klinika të ndryshme. Janë gjëra që duhen parë. Problem tjetër kemi fiskalizimin i cili ka fatin e fundit me datë 1 korrik. Gjatë takimit në panel u diskutua edhe për projektin e portit të Durrësit dhe zhvillimin që ky port do t'i jap zonës në të ardhmen.